Bankat e nivellit të dytë në Shqipëri vlerësohen si më të shtrenjtat në rajon. Biznesi ankohet se interesat e bankave janë të larta pasi ato funksionojnë si monopol në një kohë që mungon edhe tregu i kapitaleve. Natyrisht, duke qenë pozita monopoli, sistemi bankar shqiptar luan edhe prodhon edhe këto terma kajt vështira të kreditimit, kajt të rënda të kreditimit, të cilët pasaj çojnë në rendimin e situatës ekonomike në përgjithësi. Të njëjtin vlerësim jep edhe deputeti Sheref Edin Sheu, sipas të cilit uljet e normës bazë të interesit nuk kanë dhënë asnjë efekt konkret. Banka Qendrore, unë mendoj që ka ndërhyrë nëpërmjet të uljes së normës bazë të interesit, por ajo nuk ka qenë efektive. Dhe në këtë këndvështrim pastaj sistemi ynë bankar është relativisht më i shtrejtë dhe Banka Qendrore natyrisht që mund të ndërhyjë. Administratori i Konfindustrisë kërkon Ministrisë së Financave dhe Bankës Qendrore që të ndërhyj për të kufizuar daljen e kapitaleve jashtë vendit. Për të bërë ç'është e mundur për të kufizuar largimin e parave të bankave, pra të kapitalit të bankave jashtë vendit. Pra, me normativat qarta të Bankës Qendrore që duhet dalin e duhet forcohen të jenë të ashpra. Deputeti Demokrat antar në Komisionin e Ekonomisë deklaron se ekonomia shqiptare vjen që të jetë në stagnacion, dhe kreditimi i ulët është një prej faktorëve. Është problemi më i vogël zbatimi i kolateralit, sepse ne kemi një periudhë të paktën 4 vjeçare të ngërçit të kreditimit në ekonomi. Pavarësisht se depozitat e bankave të nivelit të dytë vijojnë që të rriten, kreditimi në vend mbetet në nivele të ulta historike.